Disa çudira që po shohim e dëgjojmë në këtë vend të krijojnë dyshimin se ose këta që qeverisin dhe këta që po kërkojnë pushtet janë bashkë në një çanake, aktrojnë si kundërshtar ose ja fusin njëri tjetrit me luftë brenda llojit. I tillë është qëndrimi Agim Çirakut, pronari gazetës Telegraf, këshilltari i ministrit Bledar Çuçi për qarkullimin e sigurinë rrugore, antari i Partisë Socialiste dhe prej dy mandatesh antari i Këshillit Bashkiak Durrës përfaqësuesi i kësaj partie. Habiten gjithë shefat në Ministrinë e Brendshme dhe në çdo ministri, drejtoria e organizatë të PS-s. Se si Çiraku i Bledar Çuçit me gazetën Telegraf, sulmon e gërsisht kryeministrin Edi Rama me epitete krye hajdut, krye oligark, bosi kokainës, anti-shqiptar e tjere tjere. Në gazetën e ti, Çiraku e quan qeverin band që ka marrë peng dhe po vjedh bukën e popullit e po i shet mafjes së huaj Shqiprin me koncesione, duke publikuar çdo akuzë të bërë nga Sali Berisha dhe Ilir Metaj. Edi Ramën e disa ministra, krye bashkjak dhe drejtori quan hajdut, ndërsa disa i trumbeton si të ndershëm, kur janë të gjithë njësoj në vjedhje, pasurim dhe firmosin çdo tender koncesion. Ankan dhe Gjambazllok që urdhëron Edi Rama. Ministrin Çuçi, këshilltar Çiraku e paraqet si yll të qeverisjes dhe si pari minister që ka shkëputur policin nga krimi e grupet mafioze dhe nuk i publikon asnjë skandal, aferë financiare e shkatrim të policisë. Gazeta Telegraf e Çiraku të qeveris quan hajdute ministret Balluku, Gjaçka Manastirliu, Krifca Kushi, disa drejtore deri kryetaren Emiriana Sako të Bashkisë Durrës. Ndërsa ish-ministrin dhe sekretarin e përgjithshëm të PS-s Damian Gjiknuri, kush e di pse po e trumbeton si ish-ministri më i ndershëm e i suksesshëm dhe si figurë partijake potenciale e favorit për kryetar PS-je pas rrëzimit e Edi Ramës. Me gjuhën e Ilir Metajt dhe Sali Berishës në gazetën Telegraf dhe në logoren e tyre, këshilltari qeveritar kërkon largimin e Edi Ramës, rrëzimin e qeverisjes rilindase dhe rikthimin në pushtet të partive foltore LSI. Qëndrimi i Çirakut që po hanë çanakun e Bablokut dhe lufton për rrëzimin e tij bashkë me Saliun e Ilirin, krijon dyshime se po lejohet nga ministri Bledar Çuçi që e ka punësuar këshilltar para 6 muajsh, kur gazeta e tij ka 5 vite në shërbim të Ilirit e Saliut. Nuk e besojmë se Babloku nuk di gjë as për këtë sulm që i bën Çiraku i qeverisë, sepse si Lloendri Fuga ia skanon çdo sulm që bëhet jo në gazeta, por edhe në Facebook nga militantët e LSI-s dhe foltores. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.